Na bëri të gjithëve krenar, 17 vjeçarja shqiptare thyen rekordin në Greqi, del më e mira në Universitetin e Athinës. Vajza e dy emigrantëve shqiptar, Albiona Manko, është vlerësuar me 18.750 pikë në provimet shtetërore, duke u renditur e para në degën informatik OPA në Universitetin Ekonomik të Athinës. Ajo doli më e mira vetëm me përpjekjen e saj me mbështetjen e mësuesve të saj në shkollën publike. Ajo nuk ka ndjekur as pak traditën e njohur të sistemit grek me kurset private që janë pjesë e pandar e shkollimit të gjithë fëmijëve. 17 vjeçarja ka thyer rekord duke marrë sipas sistemit grek 20 në informatik, 20 në ekonomi, 18.6 matematik dhe 16.4 gjua greke letërsi. Albion është prehur se nuk pranova kur të shkoj në kurse private pas shkollës. E njoh mirë veten time, e di se sa kohë më duhet të përvetësoj një lëndë, koha dhe mundimi që duhet të investoj. Kurset private thjesht do më privonin nga aktivitetet e tjera jashtëshkollore që për mua janë njësoj të rëndësishme. Nxënësia ka dhënë kështu një ndim të madhe në familjen e saj migrante, pasi në Greqi thuajse të gjitha familjet me fëmijë gjimnazist, nëse duan të studiojnë autoritetet e larta, duhet të paguajnë shumë të jashtëzakonshme në para në kurset pashkollore. Mediat greke shkruajnë se gjatë viteve të shkollës fillore, Albiona është ndjerë diskriminuar nga shoqëria e saj për shkak të prejardhjes së saj. Ajo thotë se çdo gjë që bëj duhet të jetë perfekte. Nëse nuk arrij nivelin më të lartë, askush nuk do të mësoj kur për angazhimin tim. Ky rezultat, ky është piedestali në të cilin gjitesha gradualisht, me ndihmën dhe mbështetjen e prindërve të mi nga klasa e parë fillore. Pandemia ishte një tjetër eksperiencë e vlefshme. Me telemësimet, karantinën më dhan kohë dhe përvojë për të ardhmen.